32 të arrestuar mes të cilve edhe shtetas shqiptar është bilanci një operacioni të policisë së Romës të nisur orët e para të mëngjesit të së mërkurës. Operacioni ushtri në 4 rajone të Italisë, në Lazio, Marke, Toskana dhe Emilia-Romagna, pas hetimeve që zgjatën më shumë se 2 vjet. Operacioni çoi në zbulimin e një organizate ndërkombëtare të trafikut të drogës dhe armëve që vinin nga Shqipëria dhe Spanja. Forcat e policisë sekuestruan 600.000 euro, 50 kg drogë dhe 10 armë zjarri dhe municione. Lënda narkotike, kryesisht e llojit kokain dhe hashash, shpërndahej në zonën jugore të kryeqytetit italian. Banda furnizonte këtë pjesë të Italisë edhe me armë. Mësohet se një tjetër antar i organizatës ishte viktimë një vrasje të kryer në Rom në muajin janar të këtij viti. Ky ishte operacioni i radhës i forcave policore italiane, që muajt e fundit kanë vënë pranga disa shtetas shqiptar të përfshirë në trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike.